Mirëmbrëma të ndërruar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio e emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ilir Cara. Ilir Cara, mirë se erdhe në emisionin Këndvështrim. Mirë se gjeta. Ilir Cara, e keni nisur këtë vit me debatën në seancën plenare. Kam parasysh seancën e sendës e kaluar, ku pati shumë debate në lidhje me 21 janarin. Cili është koment i juaj? Po e vërtet, 21 janari u kthy papritur në të tush në temën e ditës së asaj seance, normalisht ishe për të diskutuar dy aktet normative që si qeveria Rama kishte sjellë, dhe normalisht, me që qëlloj si një nari, u bërë një debat. Normalisht, ishe një debat i cili zuri pjesën më të madhe të asaj dite, dhe besoj që për gjithë qytetarët, por edhe për politikanët nuk ishte një gjë e mirë, sepse u përsërit një debat i cili ishe bërë 5 vjet më parë, një debat i cili i kishe marrë vulën përfundimtare më datë 1 prill në rastin e koalicionit Rama Meta dhe çuditërisht pati vetëm 2 deputet Partisë Socialiste të cilën mbanin debatin ndezur. Erion Braça dhe Taulan Balla. Dhe mungonin dy aktorët kryesorë. Njërin i cili kishte urdhëruar si njëri i cili ishte Idi Rama dhe mungonte edhe aktori tjetër, po kryesor, ai që është dhe shkaku, ai Iliri i blokut i asaj kohë, që ishte Ilir Meta. Të dy këto mungonin në seancë dhe mbrojtjen e tyre. Fillim ishte, po u largua më vonë. U largua sa filloi debati. Dhe kjo ishte dhe pjesa. Dhe ironia e kësaj çështje është se Partia Demokratike në këtë debat, jo se jam unë profesor si Partia Demokratike, doli fituar sepse normalisht të gjithë panë që ajo çfarë ndodhi në atë kohë, ajo ngjarje, e cila me keqardhi pati edhe 4 të vdekur, kishte një shkak dhe një pasojë. Shkaku ishte Ilir Meta dhe kuptohet urdhëruesi Rama dhe pasojat tani më dihen. Por unë mund të them që shqiptarët duhet të kuptojnë që gjithaj mekanizëm, atë që ne e quajtëm puç shteti, kishte një përfundim. Gjizjen, martesën me 1 prill të këtyre. Dhe unë çuditërisht të paktën prisa një lloj ndjese, të paktën mos hapnin gojën, të paktën për këtë rast. Mos harrojmë që atë blok i cili kërkoi dikur tek Ilir Meta, unë besoj tani gjendet tek Rama dhe ato kanë një blok përbashkët, blokun e ndarjes pushtetit në këto 3 vite qeverisës. Ditën e martë krerët e politikës mblodhën në një tryezë në lidhje me reformën zgjedhore. Cili është qëndrimi i Partisë Demokratike? Ky proces sa po ka filluar, në një dinin time, po të besedet juaj, nuk ka një vendim politik, përse përket reformës zjedhore dhe për qëfar ne do t'jeme apo e dhe akord. Sa ka njësur këj proces e reformës zjedhore, kuptohet që reformës zjedhore në këto 25 vite, sa herë që afrohen zjedhi, që do prak zjedhe gjithmonë diskutohet për ndryshimet që duhen bërë apo jo. Kuptohet që ndryshimet e funit kanë qenë në vitin 2008, kur pati një reformi, cilë u pranua nga të dyja partitë mëdha, nga të kohë kujtojmë dhe Metën, cilë është kutu, pati protesta. Ajo, tani më është buqi, dhe ndofta ka qenë një konsensu asë e kohë i partive të majë, ta që nuk dim propozimet konkrete, kuptohet që flitet shumë për ndryshim të kalim në zgjedhje në proporcional kombëtar, me prim, kemi proporcional rajonal si qemi, me listat të hapur, me listat të mbyllura, rradh mund të diskutohet dhe për majoritarin, po ky është proces i cili është në vazhdim, nuk ka një vendim politik. Ideja e primit po trumbetohet shumë. Cilën forcë politike favorizon më shumë kjo? Un nuk mund të them se pse kjo i bie që të hyjë në llogari teknike, që zakonisht e bëjnë analistët, por ideja e primit është që forca e parë politike dhe këtu ndoshta ndajmë, ndoshta këtu ndajmë, Rama ka forcës parë politike. Kuptohet që ne paktën si eksponent apo dhe zëra të rëndësishëm Partisë Demokratike e kanë përmendur primin, por primin e koalicionit dhe jo primin e partisë. Mund të ishte një ide. Megjithatë, thash, kjo nuk ka vendim politik, është një vendim i cili do të merret në të ardhmen nga Partia Demokratike. Kuptohet që në fakt është ngritur dhe komisioni reformës zgjedhore nga përbohet nga 10 anëtar, 5 nga opozita, 5 nga majoranca. Besoj me të presim dorë rezultatet të këtij komisioni. Një debat i madh po zhvillohet gjithashtu edhe me reformën drejtësi.
sa optimist jeni që do zhvillohet kjo reformë zonë? Në fakt unë do të këtu do ta ndaja pak tek vullneti për reformën e cilë. Pak një emërues përbashkët të paktën publikisht të deklaruar nga gjithë forcat politike, këtë mund të quajmë emërues përbashkët, e thënë të gjithë forcat politike që Shqipëria ka nevojë për një reformë të cilë. Kjo është e gjithë pranuar. Gjërat ku ndam janë mënyra se si të bëhet kjo reformë dhe kuptohet që insistimin e Ramës në disa pika që me të drejtë opozitën e çojnë drejt asaj të cilës Partia Socialiste dhe Rama duan të kapin drejtësinë, por edhe merakun tash këtu ndalem pak tek vullneti. Dhe çuditërisht duhet të ndajmë diçka. Çuditërisht në këtë moment majoranca është ndarë. Është ndarë në dy pjesë, kur çuditërisht majoranca vjen me dy drafte. Në draftin e Partisë Socialiste dhe në draftin e LSI-s kanë dy drafte. Pra, si majorancë nuk bie. Dhe pyetja që normalisht ngrihet është, po si ka mundësi që kur vjen puna për të bërë reformën territoriale, kur do ndanin llokmat e pushtetit të lokal, e gjetën gjuhën dhe i bën ato katër vota, sa ato mund të bënin ato katër vota dhe ta bënin. Ama kur vjen puna për kapjen e pushtetit të drejtësisë, të prokurorisë të gjithëve, kuptohet që këtu kanë ndarë dhe këtu edhe Rama dhe Meta kuptohet që kanë përçarje të madhe. Kuptohet që në këtë rast Partia Demokratike është vetëm për parimin. Ne jemi për reformën drejtësisë, po ama jemi për atë reformë e cila është e dukshme që i shkon në shërbim të asaj që ne duam. Se funda këtu nuk bëhet fjalë që duhet i shërbej Ramës. Në qoftë se një njeri mendon që reforma e drejtësisë duhet i shërbej për një mandat katëveçart një kryeministi apo të njeriu që don ta marrë mbrapa, kjo është gabim i madh. Reforma e drejtësisë duhet bërë. Ne kemi nevojë. Dhe në qoftë se do të themi edhe për fajet, fajet nuk i takojmë vetëm trupës gjyqësore apo prokurorisë apo sistemit drejtësisë, kësaj kolone. Kemi edhe ne përgjegjësitë tona të politikës në këto 25 vite, sepse kemi edhe ne pjesën tonë. Edhe ju keni qenë dikur në pushtet. Po pa diskutim, jo, nuk po e ndaj në PDPS në këtë rast. Po them që gjithë klasa politike në këto 25 vite ka prodhuar, pse jo, këtë drejtësi që është sot. Kemi edhe ne si thua pjesën tonë. Megjithatë, puna është që të rregullojmë se nuk duhet të shohim se çfarë është bërë. Atëherë në këtë rast Partia Demokratike është e qartë. Ka bërë opsionet e veta, ka kundërshtuar draftin e qeverisë dhe në rastin e parë që ne u ankimuam në Komisionin e Venecës, mbi 60% e amendimeve që ne kërkuam erdhën. Pra, ishte një shpullë fort për qeverinë, që ku Komisioni i Venecës u shpreh qartë që ishte kundër këtij drafti. Tani janë bërë disa vlerësime të këtij drafti, janë bërë edhe korrigjimet, edhe tani ne në mars presim përfundimin e raportit të Komisionit të Venecës. Kuptohet që në bazë të këtij raporti ne do të jemi rëndësishme në qoftë se do të shihni ato bëhet fjalë gjithmonë çështjet kryesore, janë emërimi i komisionerëve dhe prokurori. Më vonë do të jenë zorët e presidentit. Çuditërisht është shumë e rëndësishme prokurori dhe kërkojnë ato se ky një vjet çfarë që i ka ngel prokurorit është gjë më e madhe. Do e ndërpresin mandatin, do e ndërpresin mandatin dhe nuk e shohin në total, duhet apo s'duhet. Kapen ke element. Kuptohet që veprimet e Ramës janë të dukshme, të dukshme. Tendencë për ta kontrolluar gjyqësorë. Të dukshme për ta kapur prokurorin. Të dukshme. Të dukshme se un po them vetëm për një rast. Nëse bëhet fjalë për emërime, që ne themi 2/3-3/5. Propozimi i Partisë Demokratike ka qenë që dakord ne e çojmë dhe me 3/5 me 84 vota që ta përkthejmë ndryshim qytetarët. Po të paktën të ketë një fazë tranzitore, të paktën për këtë rast, për herën e parë të bëhet me 2/3. Të jetë shënuar në ligj se kjo s'prish në punë. Nuk prish në punë. A flasim për konsensus? Se fjala konsensus është fjala e gjerë, se tani të ma përdorësh vetëm për demagogji, siç e përdor Rama, sikur nuk shkon. Se flasim për konsensus, atëherë nëse është ashtu, atëherë të paktën në fillim të jetë me 2/3, sepse ne nuk kemi besim. Ne kemi treguar që ai konsensusi nuk e njeh. Për shembull, ne duhet i kthehemi shpesh herë në retrospektivë historisë. Mos harrojmë që ai me të ardhmën pushtet dhe atë konsensus që ne kishim arrit për në punën civil, që arritëm në kur ishim ne në pushtet, që e pranuam që hynë me 1 tetor, ai shtyu 6 muaj vetëm që të kishte mundësinë që të hiqte në punësit, administratën dhe të zëvendësonte me militantë. Ku për një rast kaq banal, ai nuk e një fjalë as mbajtjen e fjalës, atëherë si mund të presësh, do të lesh me fjalë besueshmëria te ky njeri është ndër. Aq më tepër nuk e beson më
Pa has bërë si sillin nga lati i tij. As alati i tij. Është ngërç shumë i madh. Prandaj po them që megjithatë ne tash jemi në pritje të raportit përfundimtar të mendimeve përfundimtare të Komisionit të Venecës, në mars besoj do vinë dhe besoj do të marrë. Supozojmë që reforma ndresi do bëhet, do të thonë. A presim kështu arrestime VIP? Zyrtar është lart. Kjo është një pyetje, në fakt që është pak vështirë ta japësh, sepse unë nuk besoj që ka munguar ligji për të arrestuar apo për të bërë drejtësi në këtë vend. Për mua ka munguar vullneti. Që të vesh drejtësi duhet vullnet. Dhe duhet vullnet nga dy palët. Ka munguar vullneti. Nuk është çështje për mua bëhet e përcakton reformën. Kote e fundit, disa ministri të kësaj majorancë janë vënë në epiqendër, do të thonë, edhe të medjave. Kryesisht ministria e shëndetësisë, lidhje me tendrat. Cili është qendrimi juaj? Normalisht kuptohet që në gjatë punës që qeveria gjithmonë edhe nga mediat, opinioni publik, pse jo nga institucionet e kontrolleve, siç është KLSH-ja, institucionet e pavarura, ka goditje të akteve të afareve korruptive. Por besoj në këto 23 vite, rasti i Ministrisë së Shëndetësisë ndofta është për të është rast etalon. Ndofta është për libër Guinness, sepse për 2 vjet e gjithë kjo ministri, botë ju kujtoj që u fol për shëndetësi falas, për shumë gjëra falas, u mendua që nga shumë njerëz u priste një shërbim ndryshe. Dhe çfarë ndodhi në ministrin? Kemi nuk po them për çfarë është bën total, po të përmend vetëm tre. Ku është check-up-i, është hemodializa dhe është sterilizimi. Të tre këto shkojnë me një vlerë 300 milionë euro. Që normalisht tosh 300 milionë euro dikur i bën të shteti. Dhe tani t'ja japësh një privati. Kjo kësaj thonë të deklarosh falimentimin tënd, se ti ke premtuar që do të punosh. Se unë nuk e kuptoj dot si një qeveri vjen dhe jep shërbimet e saj kryesore ja e privatit. Sa tërë, po për çfarë e dum qeverin? Në qëse qeverin e dum që një njëri të marri titullin, kryeministër, dhe një njëri tjetë të marri kryetar kuvendit, dhe të kemi ca ministrë, dhe të kemi një parlament, ne presim që të bëjmë dhe një punë. Në qëse tia jep të gjithën privatit, atëherë po këto me çfarë do merën? Në shpytje, dhe gjithë kjo, çfarë ka sjellë? Ka sjellë që taksa pagusit qiptar të kenë kurrizën e tyre 300 milionë euro që nuk dihet se ku shkojnë. Dhe çuditërisht gjithmonë këto merren nga kompani që janë afër në kryeministit, biles në rastin tjetër, edhe nga një kompani e cila të tërë aktivitetin e vetë e kishë një bar kafe. Kjo i vem vullën këtyre koncensioneve dhe të regon qartë mentalitetin. Këto e kanë të qartë. Janë në pushtet për të pasuruar dhe për ndihmuar miqtë të tyre. Në fakt, biles ministri, pasaj kjo përsa i përket ta sfajt sa çfarë ka bërë Rama tek Ministria e Shëndetësisë. Se kam përshtypjen që duhet i ndajmë pak. Ktu beqja është firmosës. Se këto janë porositë kryeministrit. Kurse për sa i përket 28 tenderave të tjerë që ministri Beqja ka marrë për firmën e tij, se de jure ministri Beqja nuk është më. Dhe është e kuptueshme sepse ministri Beqja një herë e la mandatin e deputetit pikërisht për këtë, për disa para që pati marrë nga taksa paguesi Dursak, bashkinë e Durrësit. Këtë radhë, përsëri, një firmë vetë kuptohet që ligjërisht, unë e di që ligjërisht ndoshta ai mund të jetë shkëputur, por çudia e madhe është se si ka mundësi që 28 tendera, sa bëhet Iliri ministër, 28 tendera me vlerë, ndoshta nuk kujtohet, po 10 milion ka qenë para, ndoshta ka shkuar edhe më shumë, shkojnë direkt për firmën e tij. Tani, nëse duam të mushim mendin që vetë që jo ky ka dhënë ndërheqjen, ky ka fituar me zotësi dhe çuditërisht gjithmonë fiton me 95% sipër fondit limit. Në fakt është hapur një çështje në prokurori lidhe me këtë gjë. Unë këtu do ta lej diskutimin sepse unë jam i qartë çfarë ka ndodhur. Megjithatë që mos marrim thjesht rolin e akuzuesit si përfaqësues politik, t'ia lejmë drejtësisë. Unë shpresoj shumë që këto janë raste shumë flagrante të abuzivizmit të këtij ministri. Në fakt edhe institucione financiare të rëndësishme në ndërkombëtare kanë parashikuar një vit të zymt për vendin tonë. Tani duhet kuptojmë që
Ka është prej FMN? Kam fjalën për raportin e FMN-s, bankës botërore, domethënë janë. Që gjithë. Që gjithë janë pesimist. Jo. Jo, dhe normalisht gjithmonë kur parashikohet se është pak a shumë buxheti, është parashikosh të ardhurat dhe shpenzimin që do bësh një vit. Kuptohet që në vitin e parë, kur ne bëm buxhetin 2014-s, kuptohet që flisnim kundër buxhetit, po besoj që njerëzit mund të ketë qenë skeptik na besonin sepse thonin këto po bëjnë deklarata kundër buxheteve të qeverisë socialiste sepse është normale se janë opozitë. Tani t'i kthehemi dhe tani nuk kam më që të na quash thjesht se flasim opozitë, tash i flasim faktet. Ne këto bën një politikë të tillë kur normalisht rritën taksat. Rritën me 50% atë fitimin, vitin një vit më pas e bën dhe dividendin me 50%, rritën taksën mbi pronën, rritën direkt çmimin e naftës artificialisht sepse shtuan 240 lekë për litër. Të gjithë në bilez dhe në këtë studio e kam të cuar këtë, dhe normalisht unë më besoj që këto janë shkaqet që ekonomia jonë filloi të ketë goditje, investimet filluan të kenë goditje, dhe kuptohet rrjedhimisht të kemi edhe një rënë. Tash i themi flasim për të ardhurat. Kuptohet që edhe FMN edhe Banka Botërore nuk janë forca politike, dhe ato shprehin qartë skepticizmin e tyre dhe thonë që ky vit do jetë më i errët. Dhe ato bazohen diku, sepse nëse ti si qeveri gjithmonë asnjëherë nuk arrin objektivin në këto dy vite të qeverisjes, dhe po të them që në dy vjetë qeverisje ke sjell 7 herë akte normative, 7 herë akte normative për të rregulluar buxhetin. Kjo nuk është tregusi i mirë dhe ndryshe nga Partia Demokratike në vitin 2005-2009, që i sillte aktet normative me rritje, pra çfarë do të themë rritje që ti më qartë për të rishikuesit. Nëse un parashikoj që do të mbledh 100 lekë, unë në Partia Demokratike mbledh 10-20%, mbledh 110-120 lekë dhe te pricën thotë hajde të mbledhim më prap, bëjmë një akt normativ ku do ta shpenzojmë. Ndryshe ndodh me këtë. Këto deklarojnë që do marrin 100 lekë dhe marrin 80-90 lekë, varet si mas rastit dhe kuptohet që këtu do shkurtohen shpenzimet. Pra është ndryshe, flet për një ineficiencë të tepruar të kësaj qeverie. Dhe është e kuptueshme, sepse edhe kontrabanda është evidente. Për shembull, u mundua ministri i financave të justifikojë që kjo ulje të ardhurë ka ardhur nga nafta. Tash, para se dalë ke nafta të cerë, po mirë, nëse ti më thua për naftën, po si shpjegohet që edhe cigaria, këto 600 tonët pinë shqiptarët cigare më pak, apo janë kontrabandë? Tash, edhe atë socialistin më të thekur të pyesësh, është e qartë që kjo është sasi kontrabandë. Kjo është një nga arsyet. Tash të vazhdojmë përsëri me karburantin. Unë e kuptoj që ministri mund të fshihet pas bursës, por po sipas instatit, i cili nuk është institucion që drejtohet nga ne, po drejtohet nga profesorët e Partisë Socialiste, instati e shprehur që çmimi mesatar i naftës për vitin 2015 ka qenë 173 lekë. Pra, çmimi në bursë i naftës, pavarësisht se ka rënë edhe këtë gjithë ditë dhe është ulur në të gjithë Ballkanin, ne jemi kampione, kemi përsëri të lartë dhe çmimi ka qenë 173 lekë. Pra, këty nuk kanë ndikuar tek të ardhurat. Dhe aq më tepër që aksisën 37 lekë. Ti e merr për litër, nuk e merr në raport me vlerën. Nuk e merr me tarifë, e merr për litër. Pra, është 37 lekë aksisa. Dhe pra ne kemi pasaj plus edhe atë që u thash të 240 lekë që këto e bën me vendim parlamenti të ku erdhën pushtet. Ne jemi vendi parë në Ballkan për çmimin e naftës. Sepse unë do ja pranoja, unë, si deputet do thoja, po, do t'a justifikoj ty, që nuk e arritë të ardhë dhe do t'a pranoja në qësës do ishën e këto tregus. Biles do t'a pranoja që edhe instati jo të gënjen dhe do t'bëhe me ty, pa ma në qësës ty dhe shifra që çmimi naftës do t'kishe një rënë aqsa është në tregun botëror. Dhe kjo do t'ikohen të pozitivisht në ekonomi, sepse në qësë nafta do t'binte, kuptohet që kostot e prodhimit të produkteve të ekonomisë në Shqipëri do t'kishin rënë. Por ama, në qo se çmimi rrinë i njëjtë, unë këtë nuk ta pranoj dot, sepse o do më pranosh që ka rënë çmimin burzë dhe më ka rënë të ardhur, po kjo ty të bjen poshtë, sepse instatit thotë që e ke 173 lekë për litër, ke pas për 2015-ën, dhe gjithë gjepat e shqiptarve e din këtë, ose do të pranosh që do të ulësh çmimet, dhe ti nuk e arrin dot të ardhur, po do mulësh çmimin e naftës, dhe kjo do japi impakt pozitiv tek ekonomia shqiptare, sepse të gjithë nafta ndikon në çdo prodhim të produkteve, si ke bujësia, si në ekonomi, në prodhim lëndë e parë këtë gjithë. Pra, këto janë ciklet madhë, se nuk din as mënyrën se si të dalin, mënyrën se si të gënjejnë.
Do duhet të rikthesha sërish tek reforma ndrejtësie, zoti Sara. Është hedhur edhe ideja e referendumit nga zoti Rama, qoftë nuk arrihet konsensus. Si e shihni këtë? Tani më shpeshherë këto ideja për referendum mos është ideja thjesht për të fituar më shumë kohë. Për të fituar më shumë kohë dhe për të dalë nga cikleti. Sepse normalisht të fusësh vendin në referendum ka dhe argjim, shpenzim energjisht dhe gjitha, dhe mbi të gjitha largon vëmendje në mendimin tim. Këto fantazia zë drama, nga ajo që është kryesore nga ekonomia shqiptare. Ndon ta mbaj gjithmonë Shqipërinë me ngjarje të rëndësishme dhe të iki halli më i madh i shqiptarëve që është ekonomia. Dhe tash nëse unë nuk besoj që ka shqiptar që don referendumin për këtë pikë, se familjet shqiptare kanë gjëra më të rëndësishme për të parë. Dhe në fakt është dështimi politik zëtur për zotin Rama, të qenë se në këtë moment është dhe si thuash i pari politikës, sepse u dhëheq mazhorancën, që të sakrifikoj këtë popull, të shtoj shpenzimet, të shtoj si thosh, merren edhe 2 muaj me fushat, dhe të largohemi nga çështjet më të rëndësishme. Është dështimi politikës. Nëse 140 burra dhe gra atje nuk gjejnë dot gjuhën për të bërë reformën për drejtësi, kjo është handicap i madh. Dhe nuk kemi pse t'ia kalojmë fajin përsëri popullit, që masi populli të marrë vendimin e don kështu apo ashtu. Kupton? Se kjo është që populli ja ka deleguar votën e vet. Popullit ne mundësisht i japim ato që ka nevojë, shërbime dhe të rrisim ekonominë. Por kur unë shoh që në këto 2 vjet e gjys kam vetëm regres dhe shifrat që ka dhënë po instati apo edhe të gjithë që numri i azil kërkuesve është rritur, bolt kujtoj që në këto vite është mbi 100.000 në Gjermani dhe kanë aplikuar po mbi 100.000 për green cardin. Dhe të menon që ke green cardin, duhet të thënë kjo, se ndodhen, duhet mendojmë që green cardin e kërkon pikërisht afërsisht niveli mesëm i shoqërisë. Të shkolluar dhe kështu, sepse kanë dhe ca kërkesa, nuk green cardin nuk e merr duke. Pra, pak a shumë duhet kemi parasysh që po ikën një pjesë e mirë e shoqërisë, një pjesë e cila pjesa elitare. Dhe kjo është për tarë shumë keq. Dhe nëse Edi Rama nuk e shet, paktën duhet ta shohin ato që votojnë, ose duhet ta shohin deputetët. Unë habitem si ka deputet sot. Unë e kuptoj si kletin, unë jam deputet vet, ka dhe mendime politike, por do e kisha shumë të zorshme të bëhesha. Të imaginoj të jesh deputet i Edi Ramës dhe të mbrosh Edi Ramën, në verë siklet malë, se nuk më gjendë dot një fush, të cilën të mburët. Në që se më bëjë oponenë zëmë tuj një fush të cilën Edi Ramën në këto vite ka bërë mirë, po, për temë një gjohë, po, është cigare, sepse ke cigare, ka arritur sukses, sepse realisht, aji sektor drejtori që meret me cigaren, pas ka bërë një punë më të mirë, sepse cigare nuk pijet më si të 2013. Që ose kjo quhet sukses, ka një muaj ekonominë shqiptare, po e qëtë. Më që do më të është, shmimet të rritura, inflacion 2%, pagat as pak të ngritura, pensionet jo. Dhe edhe aqë më tepër dhe qëfar kemi? Po dalim dhe tek fusha e rendit, pasaj, se ndovë të dola dhe nga pyte që më bëtë, e kemi pyte tjere, pasaj kemi shumë rëdëshiro. Shqiptarët sot, aktualisht, janë në kujtojnë vitin 2004-2005. E njëta situatë krimi është, dhe aqë më tepër, në këto vite, ka një mbrojtët të qartë politike të krimit në Shqipëri. Vëzi Sara, duke u dalur sërish tek marrëdhëniet mes dy aleatëve në qeveri, thamë që janë të ftohta si marrëdhënie. A parashikojmë zgjedhje parakoshme? Për këtë ka pasur edhe një qëndrim të qartë të kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Basha, i cili ka thënë që në qeverin teknik... Edhe opozita ka stopuar, dhe më thëmë, ndoshtë apo përpët më shumë nga Zotit Meta... Qeveria teknike është zgjedhje parakoshme. Ne jemi gati për zgjedhje parakoshme, më nërët pa diskutushme, sepse Shqipëria e ka të nevojshme tani me zgjedhjet e parakoshme, por jo me këtë qeveri. Jo më Sami Tahiri, ministër trendit, dhe jo me Edi Rama, kryeminist. Një qeveri terminon se deri sa të shkojmë zgjedhje. Por kjo nuk është problemi im, ku më pyesin për marrëdhëniet. Partia Demokratike po mbështetet tek Meta, domethënë për të. Mbështetet tek Meta. Asta nuk dua të pranoj. Tani Partia Demokratike është forcë e madhe, e cila në asnjë rast nuk duhet të mendoj që ardhja në pushtet e saj duhet të ketë si bark shpëtimin LSI-n. Ne jemi forcë e madhe, jemi ekip i madh dhe neve duhet të vim si forcë e parë në pushtet.
si forcë e parë, të theksoj, në qoftë unë jam kundër mendimit që neve duhet të vim në pushtet me lehtësinë. Ky është mendimi im personal, nuk është mendim politik. Unë jam i qartë që Partia Demokratike, destinacionin e kësaj, e ka të vi forcë e parë politike. Kemi, si që kemi bërë, besoj, shumë gjërat mirë në mandatin tonë, dy mandatet tonë, si dhe mos në të pari, patëm ndofta luatet tonë në mandatin e dytë, dhe një nga syesha e që u këtëja në fillim, mas harrem që godite me madhe jonë në ka qenë blogu i lirit, se nuk kemi një rast tjetër, se arritjet tjera e kemi të mëdha, në infrastrukturë ku do, nësë më zderë nga tema, por ama, unë nuk e ditë se çfarë prodhon një proces zhvillor me vota, dhe si do dalin numri i votave, numri deputetve pas zgjedhjeve. Por, ne do të kemi një destinacion, vendin e parë si forcë politike. Ky është qëllimi vetëm i Partisë Demokratike dhe unë nuk arrita kuptoj të ndryshe. Unë jam kundër zërave për në qoftë se ka, se unë nuk di që të ketë artikulim veçantë, shpeshherë janë mediatike. Ka një lloj pauze nga partia, u premtuar që do ketë shumë protesta. Jo, ne së shpejti do fillojmë protestat, mos harrojmë që në këto ditë janari ka qenë ngarkuar, janari ka qenë ngarkuar me reformën e drejtësisë sepse reforma e drejtësisë ka rëndësinë e saj se duhet të kthehen përsëri, sepse është një nga kushtet për të filluar përsëri negociatat për antrenimin BE. Ne nuk mund të bëjmë asnjë hap përpara pa mbaruar reformën e drejtësisë. Si shpjegoni qëndrimin e ambasadorit amerikan lidhur me reformën e drejtësisë? Ambasadori amerikan ka qenë i qartë. Ka një insistim të tij, jo vetëm të ambasadorit amerikan, të gjithë ambasadorëve, por më veçanti. Unë nuk bëj komente për ambasadorët. Unë nuk bëj komente për ambasadorët. E vetëmja gjë që them është që e mbështes për sa i përket se këtu është impenjimin të ti për reformën e drejtësisë, është një reformë e cila duhet të bëhet, është e gjithë pranuar, thejmë përsëri, është e mundur si përbashkët. Gjithë forcat politike, kush me zemër, kush për demagogji, kush për të larguar, e thonë gjithë. Ne kemi nevojë për një reformë. Kemi nevojë për ato defekte që kemi nga kaluar. Kuptohet që mirë që presioni ndaj drejtësisë të jetë si thosh i matur dhe ndoshta shpesh se ne edhe e tejkalojmë ndonjëherë presionin ndaj drejtësisë, sepse ne shpeshherë bëhemi paragjykues ndoshta se nuk kemi edhe specialist. Duhet ta pranojmë. Një politikanin, punë fare gjithë politikanët janë njerëz. Unë vendimin e drejtësisë e quaj vendim drejtësie dhe nuk e diskutoj. Shpeshherë kuptohet që ka dhe presionet më dhe i medias, po me gjithë atë, këto është për diskutim. Duke qëndruar këtu, sa solid është grupi parlamentari opozitës? Pra disa ditës me media artikulua edhe mundësia e blerës e disa deputetëve nga zoti Rama për të parë votat për drejtësin. Këto janë thashë teme të tavolinave pa vlerë, ndër çuditërisht bëhen shpesh herë ushqim për media, to nuk ekziston. Partia Demokratike e ka grupin shumë solid, së bashku me aleatët. Nuk janë këto. Pastaj duhet të kemi parasysh që nuk kemi asnjë rast që në këto 25 vite pak rumos di që të jetë blerë në një deputet i PD-s të shkuar te PS apo te Klesia. Nuk ndryshon, është solid. Solid, pa diskutim. S'kemi kalime, domethënë, të pritshme. Mbiles më duket të turp. Shumë drejt lëndohet, domethënë. Ja, e qytet turp. Më i nuk shkon të thash, nuk kemi asnjë rast dhe nuk e thash kotë, dhe aq më tepër që unë nuk e di se nga i nxjerrin këto burime, ndofta është prodhim i majorancës për të krijuar ato për të bërë depresion, nuk ekziston. Thash nuk ka pasur asnjë rast dhe nuk do të ketë devijime dhe kalime të deputetëve të Partisë Demokratike kur. Nëse zgjedhjet e parakoshme bëhen pas një muaji, zoti Sara, kush mund të jetë rezultatet? Unë mendoj që Partia Demokratike... A është në favor në opozitës, zgjedhjet e parakoshme, apo do të presim edhe një vit? Unë nuk e di. Unë mendoj që Partia Demokratike do të jetë fituese dhe do të mund të t'jap dhe shpikë. A është e gatshme? Pa diskutim që është e gatshme. Të thash, kemi vetëm një kusht. Të shkojmë një arbitër asnjanjës, ose si thosh me kushte të barabarta. Se në qoftë se ne shkojmë dhe kemi përsëri ministrin Tahiri, ku së bashku me policinë dhe bandat e tij do të uzurpojë zgjedhjet, atëherë këtu pastaj rezultati gjithmonë se
të gjithë edhe raportet e fundit, edhe ndërkombëtarët, të gjithë dinë që zgjedhjet Shqipëri janë prekur. Janë blerë, diku janë dënuar. Ne flasim për zgjedhje normale, sepse ato mund të marrin edhe në tavolinë, por këto nuk quhen zgjedhje. Flasim për zgjedhje normale, Partia Demokratike është fituese. Sepse unë po them diçka. Unë kuptoj çdo qytetar shqiptar që në vitin 2013 ka votuar për rilindjen. Por sot, kushdo që ulet dhe reflekton, do të shohë që nga gjithë premtimet që ka bërë Zoti Rama, nuk ka asgjë të mbajtur dhe aq më tepër që ekonomia e tyre ka shkuar në kres. Dhe nëse do të themi tek ekonomia, do të themi do të kapim të gjitha shtresat. Do ta fillojmë nga shtresa niveli 3 ke pensionistë po e marrin nga shtresa më e lartë që kanë vitin e vetë. Flasim për rezultatet e zgjedhjeve, as në zgjedhjet lokale nuk ishte rezultati mirë për. Jo nuk ishte. Dalim dhe atë analizojmë po desh, por kjo është për çështje tjetër. Se mos harrojmë që edhe ajo pati atë që pati reformën territoriale, se thash ne bëm reformë territoriale pa bërë reforma administrative, e bëm mas 8 muajsh reforma administrative, vetëm që të prodhonim atë rezultat. Megjithatë, humbja e zgjedhjeve është shumë komplekse, ka shumë arsye dhe nuk e hym. Po themi pse humbi për shkakun. Jo, po të them, atëherë për këtë Partia Demokratike ka bërë analizën si në DEG, si në çdo seksion Partisë Demokratike ashtu edhe në qendër. Po ne dhe për këtë do të marrim masat e saj. Kjo është një proces i mbyllur, do të thonë. Është proces i mbyllur. Partia Demokratike e ka bërë refleksion të kësaj. Në të ardhë, kuptohet që ne i do të jemi fitues. Pse e them? Sepse normalisht ne vimë një platformë qartë. Ne në të paktën, zakonisht një njeri kur votohet për atë çfarë ka bërë dikur kur ka qenë pushtet, ose besohet apo jo për atë që do të bëjë. Po të paktën, po të kapim elementin kryesor që është ekonomia, unë besoj që të gjithë shqiptarët sot e ndjejnë që laku është shtrënguar shumë dhe nuk kanë ekonomi më të mirë se para 2013-s. Biles po të ka këtu se ka qenë dhe debat. Ku të thash që nuk kanë rritur as pagat, as pensionet, nuk e thash këtë. Dhe çuditërisht, ministri i ekonomisë Ameda bëri një deklarim ku tha të ardhurat e disponueshme në Shqipëri janë rritur. Të ardhurat e disponueshme janë ato të ardhurat të cilat ngjerin mbasi ti heq shpenzimet kryesorë që janë ujë, drita, ushqime kryesore. Tashi unë këtë nuk arrita kuptoj dot. Edhe aritmetik është shumë e thjeshtë. Nëse ti në 2 vjet nuk më ke rritur as 2% saç është inflacioni, pra rritet siç janë dhe rritjet e çmimeve, as 2% nuk më ke rritur pagat, po si mundet mua të ndërprerë më shumë lekë? Dhe unë abitem vetëm për faktin që një ministër nuk mundet të s'dua të them të mashtrohet të jetë kaq i pasardh. Sepse të më thua është që shqiptarët tani kur sjellin më shumë në fund të muajit se para 2013-s, kjo unë edhe të marrësh një mësuese të Partisë Socialiste dhe ta pyesësh, unë besoj që do të thotë kundërtën. Megjithatë, thash, ne kemi platformën e qartë se ekonomia shqiptare që është në regres, kjo është e dukshme, nuk e themi vetëm ne. Siç e thatë dhe ju, Lirim e thot FMN, e thot Banka Botërore, e thonë gjithë të jemi në regres. Janë që të gjithë, nuk janë optimist për të ardhen. Sepse unë besoj që çelësi është kediria që jepet biznesit dhe këto taksa të ulta. Taksa shesë që këto e goditën aq fort ishte shumë e mirë për shqiptarët. Në këtë radhë nuk themi më 10, por do të themi 9% të tatim fitimit, po dhe të dividendit. Por nuk themi më 20% të VSH, po presim 15%. Pra do të thësh ulje 15% të VSH. Pra kjo do të bëjë që edhe investitorët, po edhe biznesi të marrin çelësi. Sepse tani nëse ne do të themi në xhelat të biznesit vogël, ku ndoshta është një pundënës shumë i mirë dhe shiqyr që kanë mundësinë dhe punën dhe po i marrim shpirtin, kjo nuk është ndonjë zgjidhje. Se puna është që të shtosh vendet e punës, të japësh mundësinë tjetër të fitojë, që të investojë, sepse nëse një fiton shumë dhe i investon, kuptohet që shton ndonjë vend pune. Nëse ti do ta shtrëngosh duke i marr taksat, dhe ti marrësh buxhet, ti fusësh ke buxheti jot dhe pastaj ti ja japësh mi vetuj me këto koncensionet që thon, atëherë kjo nuk është zgjidhje. Nuk është zgjidhje sepse normalisht këto para shkojnë vetëm në disa xhepa dhe nuk rrinë ekonominë shqiptare. Nuk them që investon dhe jashtë. Pra, ky është një problem i cili ne e kemi platformën. Platforma ekonomike e jonë, të paktën për këdo që bën biznes është shumë e qartë. Dhe kjo kuptohet që i jep një impuls të ri ekonominë shqiptare. Kurse për sa i përket plus, kemi edhe arsye të tjera. Për shembull, unë kuptoj që rendi është një çështje e cila normalisht ndikon tek çdo investitor, të çdo qytetar i këtij vendi. Të gjithë sot janë të pasigurt. Ne po kthehemi në Italinë e kohës së mafit, bën vrasje me kode. Vetëm këtu kanë ne.
Pra, në qëse ne nuk do të themi, nuk do të jemi se tu është të qartë dhe të kuptojmë këtë atëre, dhe unë nuk kuptoj më gjeni një arsye pse duhet votuar Partia Socialiste. Ne prandaj them që ne e kemi shumë të qartë. Ëh, vendor. Kuptohet në qëse do ketë zgjedhje normale, ne Cara, cila është prima brenda Partisë Demokratike? Kam parasysh këtu edhe zgjedhjet për forumin rinor, ku më zdojnë një debat mes luftës, mes gjaketat e vjetra dhe të rinjve, dhe më tonë. Po jo, mësë ka pasur, bide së unë dhe shpesh e kërë shumë. Existon kjo luftë, ka lishtë do? Nuk existon. A ishë një garë normale, për kërëtarën forumit dhe për mua është një, bëkit të temë, për është një pyllit cila, ndo të ashtë, se tu është, gjë nuk kam në përgjigje. Mu forumi rinor, ka të një më kryetarin, mas një procesi, të, në gjithë Shqipërinë, një proces fare normal, ku kandidatët dolën dhe shpallën platformat e tyre, të rritë votuan, procesin mbyllur, kemi kryetarin. Ke, unë besoj që qytetarët presin gjërat e tjera, nuk presin zhvillime, ato që janë mbyllur, brenda një procesin, normal. Cilët janë problemet brenda PD-së Durrësit? Nuk ka probleme. Nuk ka probleme brenda Partisë Demokratike të Durrësit. Absolutisht. Ne jemi një parti në opozit, e cila pritet pret garën e saj të ardhshme elektorale, bën organizimin e saj. Nuk ka probleme. Cilat janë nismat e opozitës në tatme, zotë i tara? Po ta thash, ne... Nuk e nisur që nga seansa e nesër, me duhet. Ju keni bërë një mbledhje grupi sot, kush janë direktive paga shumë. A kuptohet që pikat kryesore është siç e nisëm në fillim është reforma azilore dhe reforma e drejtësi. Këto janë dy pikat kryesore të cilat ne këtë gjë do të them. Po janë debate të cilat fillimisht do kalojnë në debate teknike të komisioneve posaçme që janë ngritur pikërisht për këto dy ngjarje. Do kuptohet pastaj merren dhe vendimet politike. Aksionet politike pastaj për sa i përket asaj që ju bëhet pyetje për protestat, kuptohet që do ketë një program më vonë të kryetarit Basha kuptohet me kryesin. Do kemi protesta? Patjetër. Besoj se po. Në gjithë të thash, kjo është vendimarrje e kryesisë Partisë Demokratike. Kurse për sa i përket tjerë pse. Do të them falënderoj që kisha sot emision në kushtër. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Ishim me deputetin e Partisë Demokratike Zotin Igli Cara. Unë le të takim sërish në emision në ardhshëm. Bashk, natë mirë.